Un shof original ke dy shkolla, ke Emil Duraku që po ndërtohet, ke shkolla Dil Duran që ka qenë një metenare, dhe në gjimnazin Paternini. Do më të imaginoni ju tash nga shkolla një metenare, e shkolla e Dil Duran një metenare, në orën 12 prindit presin fëmijët. Një pritje trojane. Fëmijët dalë, po fëmijët kanë dalë përpara, janë është një klub njësi. Se që bënë aty, aty rinë, morë, në klasë 6, klasë 7, dhe që kanë, kanë dhe ca nocionet të Bokaqës, i gjenë vetët o printe vetë. Dhe është një papëzit e modhe, fëmijë duke, duke me gestikulacione, me qonë në përdur, dhe këto du të ashtesër. Nuk kam ministri arsimi, ministri arsimi me bërë gestikulacion. Qa bëjnë në klub, qa bëjnë? Në klub aty mërë në kazino, aty mërë në lumë balet, qa bëjnë aty mërë, këti qa bëjnë dhe hajnë pinë aty. Po më thëshë që pinë e ke parë dhe që pinë kafe. Kafe, duane, prit, kurse ke, kurse më trishtuse është ke petë gjimnazistët, të cilit parë se qkojnë shkollë 8-20, edhe sot i pash aty ishë. Janë mbytën atë gjithë dhe të gjithë përdorin duane. Të gjithë përdorin duane. Duane është një nga armiqtë më të përbashkët gjithë popullit. Unë jam një nga përdorues të duanit para 25 vjetë, unë e kam lënë, e s'kam fillu më. Po Saroni, ju kam pas disa drama familjare dhe nuk kam pirë duan. Problemi është tutë ashtë që qështja është e thellë, Italia që është modeli i sportit, ose Rumania, ose Ukraina që tashmë është në luftë, Gjermania, më kujtohet dhe Napoli në një maraton që kam bëjshin në Salerno, poshtë Napolit, një shkollë mjësie shkruan të epitaf, a pak edhe shpesh. Në atë periudhë, kurse unë e zbritën dy derivatet tjera, kur disha në emisionën televizive, ju e dijen kemi dalë dhe bashkë në emisionën televizive, ngriu nga tavolina i Pangokur, dhe duro tundimin e sipërfaqes pjatës. Një nga diagnozat më pakorrigjueshme të shqiptarëve është sipërfaqja pjatës që kanë që vitin 90 në Gjidano.